Perimetri një katërkëndshi të mysit është 120 cm, kurse brinjtë e tij rrinë si 1-shi me 2-shi me 3-shin dhe me 4. Gjeni këto brinjë. Duke patur parasysh raportin e brinjve, shënoj me x brinjën e parë, me 2x brinjën e dytë, me 3x brinjën e tretë dhe me 4x brinjën e katërt. I mbledhim këto gjatësi brinjësh dhe marim këtë barazim x plus 2x plus 3x plus 4x baras me 120, nga ku 10x është i barabart me 120 dhe vet x del i barabart me 12. Duke patur parasysh këtë vlere të x-it, atëre përcaktojmë gjatësin e brinjës e parë, që është 12 cm, gjatësin e brinjës 2 24 cm, brinjë e 3, 3 12, 36 cm, dhe brinjë e 4, 4 12, 28 cm. Problemi është marrë nga libri Matematika 9 i shpisë botuese Peggy, me autor Edmond Lulja dhe Neritan Babamusta.